nga zyra e Bashkimit Evropian në Kosovë. Sulm ndaj lirisë së shprehjes është cilësuar sulmi fizik ndaj gazetarit Valon Syla. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka thënë se mos pajtimit në bindje dhe qëndrime nuk duhet të jenë shkas për sulme fizike. Ai ka kërkuar që sa më parë autorët e sulmit të dalin para drejtësisë. Mos pajtimet në bindje dhe qëndrime nuk mund dhe nuk duhet të jenë shkas për sulme fizike. Në një shoqëri demokratike të cilën e prezantojmë dhe promovojmë me krenari, nuk duhet të lejojmë asnjëherë që friga nga fjala e lirë të peshojë më shumë se sa liria e fjalës. Zotit Syla i urojmë shërim dhe rikuprim të shpejt, ndërkaq nga institucionet e rendit presim dhe kërkojmë që rasti të trajtohet me seriozitetin e duhur, ashtu që autorët sa më parë të vihen para drejtësisë. Sulmi ndaj gazetarit, sipas kryetarit të kuvendit Glauko Njufca, është shkelje e rëndë e lirisë së shtypit dhe e të drejtave të njerëzit dhe nuk mund të tolerohet kurrësi në një shoqëri demokratike. Ata kanë të drejtën e garantuar në kushtetutën dhe ligjet e vendit tonë për të kryer detyrën e tyre profesionale pa frikë dhe pa ndonjë cenzurë apo presion të jashtëm. Sulmi ndaj tyre është një krim i cili nuk përkon as me kulturën dhe as me traditën tonë shqiptare. Kërkohet nga organet kompetente të ndërmorrin hovat e nevojshëm për të sjellë autorët e sulmit para drejtësisë. Sulmi është dënuar edhe nga shefi i zyrës së Bashkimit Evropian në Kosovë Thomas Sojong, i cili ka kërkuar që kryesit e veprës të dalin para drejtësisë. Liria shprejes është lirë themelore e bëjes dhe duhet të mbrohet, i dëshërëshëm të shpejt Sylës, sulmuesit duhet të identifikohen dhe të dënohen. Për sulmin ndaj Sylës kanë reaguar edhe lider të partive opozitare, përfaqësues të tjerë të institucionove, si dhe organizatat të ndryshme vendore e ndërkombëtare.